Përshëndetje, ky është edicioni informativ për të gjithë ndjekësit e TV në rrjetet sociale. Ju sillim disa prej temave të përzgjedhura nga ne dhe informacionet të tjera të ditës. Pothuajse në të gjitha spitalet e vendit është pezulluar për një orë puna. Bluzat e bardha kanë dalë sot në protestë kombëtare ku kërkojnë që shteti të marrë masa që ata të mos dunohen. Në protestën e mjekëve të QSOT-s për herë të parë në histori merr pjesë një zëvendës ministre, ajo e shëndetësisë, e cila siguroi se po punojnë për forcim të legjislacionit. Bluzat e bardha në protestë kombëtare. Ata e kanë quajtur të tillë pasi në pjesën më të madhe të vendit mjekët kanë protestuar për shkak se nuk po përballojnë dot dhunën e ushtruar ndaj tyre, në një kohë që dhe gjykatat nuk dënojnë agresorët apo japin masa të ulta dënimi. Dhuna nuk është pjesë e punës sonë. Vandalizmi dhe dhuna ndaj personelit mjekësor në detyrë është një krim penal. Nuk janë mjekët ato që ja u krijojnë problemet, po janë probleme që lidhen me politikat lartë, ne jemi këtu për të shërbyer njerëzve. Mjeku është figurë e shenjtë. Protestës të mjekëve të QSOT-s në Tiranë për herë të parë është bashkuar dhe një zyrtare lartë. Zëvendës ministri e shëndetësisë Mira Rakacolli ka thënë se duhet ta shpresohen dënimet për dhunuesit. Pacientët janë ata që janë në qendër të vëmendjes të sistemit tonë shëndetësor. Ne jemi të ndërgjegjshëm që ka edhe mjekë të cilët e njollosin bluzën e bardhë. Por nuk është dhuna ajo që i zgjidh problemet. Iniciativën personale të ministres Manastirliu po kërkohen ndryshime në kodin penal, të cilat e mbrojnë figurën e mjekut më tepër. Protesta u mbajtën edhe nga mjekët e spitaleve të Durrësit dhe Lezhës, që dhe ata kanë ndarë mesazhe kundër dhunës. Kërkojmë një lloj mirëkuptimi që mangësitë dhe mungesat e sistemit të mos i fatoren mjekëve. Morën masa për dhunën në stadiume dhe nuk po merren masa për dhunën ndaj mjekëve. Dhe kërkojmë një punë shpërndetësore për spitale. Kryeministri Edi Rama me të shuar protesta nis të merret sërish me studentët ngelës. Për Ramën, studentët ngelës përbëjnë më shumë lajm se ata të shkëlqyer, duke shigjetuar kështu dhe mediat. Këtë ju a tha 373 ekselentëve që u punësuan në administrat fal paktit për universitetin. Kryeministri Edi Rama u takua me 373 studentë ekselent që nga sot bëhen pjesë administratës shtetërore. Por edhe pse mes ekselentëve, Rama nuk harron ngelësit. Ai u rikthye muaj pas, kur ju tha studentëve që ata që protestojnë ishin veca. Por më pas e tërhoqi këtë fjalë nga përdorimi dhe sot e riktheu, teksa shigjetoi edhe mediat. Në lajme mund dali një student ngelës që po bërtet se profesori korruptuar nuk i ka dhënë notën që meriton. Ky del lajme. Mjafton që dalit bërtasi del lajme. 373 njerëz që i kanë kushtuar jetën e tyre deri tani librave, kanë marrë 9, kanë marrë 10 dhe sot hyn administrat, mund mos dalin lajme, janë lajme. Qeveria pas ka mbajtur të fshetë që çdo vit pas ka çuar për studime në Stamboll 50 studentë të shkëlqyer. Rama e bëri këtë me dije dhe përmendi rastin e një vajze nga Kavaja. Është një histori e panjohur për publikun. Kemi pas mundësinë që të çojmë çdo vit një numër të caktuar, 50, mos gabohem, student. Në Stamboll ishte një vajzë, prindrit e cilës kishin një kiosk 2x2 në Kavaj. Dhe familja ishte goxha e varfër. Vajza ishte e shkëlqyer. Lulzim Basha nga ura vajgurore ka akuzuar qeverinë se po zbras shqiptarët dhe duket shpres plot që betejë e opozitës po finalizohet. Ai dëgjoi dhe biznesmenët për problemet me të cilat përballen dhe i ftoi dhe ata në protestën e 16 marsit. Kryetari i Partisë Demokratike Lulzim Basha mendon se betejat e opozitës janë drejt finalizimit. Ai takoi disa pronar biznesesh të vogla në urën vajgurore për t'i ftuar ata në Tiranë më 16 mars, duke u thënë se ka ardhur koha që të bëhet një shtet që i shërben qytetarëve. Ka ardhur ora një betejë finale. O do të kemi një shtet me një qeveri që u shërben, o do të kemi një shtet që do të zbrazet nga shqiptarët me një qeveri që në fakt është banda kryesore e hajdutëve në vend. Sot këtu jemi. Është në dorën tuaj ta ndryshoni. Akti djegjes së mandateve, shtoi Basha, e ka ndarë shapin nga sheqeri, duke evidentuar më shumë parlamentin e kriminalizuar.
Portali ndërkombëtar që merret me të dhënat në botë Numbeo rendi Tiranën ndër qytetet më të lira në botë, por kjo parë nga këndvështrimi i të huajve. Në rajon jemi të tretët, ndërsa më lirë është në Prishtinë dhe Shkup. Por për shqiptarët, kryeqyteti nuk rezulton kështu pasi kemi indeksin më të ulët në rajon përsa i përket fuqive blerëse. Në Tiranë, jetesa nuk ka kosto të lartë financiare. Nga një renditje realizuar nga portali më i madh ndërkombëtar i të dhënave, Numbeo, Tirana renditet ndër vendet me kostot më të lira të jetesës në Europë. Në shqyrtim janë marrë 181 vende të botës, ku kryeqyteti shqiptar renditet në vendin e 155 për sa i përket indeksit të kostove të jetesës gjatë 2019-s. Megjithatë, me këtë renditje Tirana është vendi i tretë në rajon më pak i kushtueshëm për të jetuar. Prishtina kryeson si qyteti më i liri i Europës, pas kryeqytetit të Kosovës vjen Shkupi në vendin e 168. Nga vendet e rajonit, koston më të lartë të jetesës rezulton ta ketë kryeqyteti i Malit të Zi, Podgorica, duke u renditur në vendin e 143. Me diferencë të ngushtë nga njëri vend tek tjetri, renditen Sarajeva në vendin e 148 dhe Beogradi në vendin e 147. Por cilat janë vendet ku jetesa është më e shtrenjtë? Pa surpriza, Zvicra shteti më i shtrenjtë në të gjithë Europën. Më pas renditen vendet e Europës veriore si Norvegjia dhe Islanda. Kryeqyteti i Francës renditet në vendin e 14, ndërsa Londra në vendin e 16. Për të përcaktuar indeksin e kostove të jetesës, Numbeo bazohet në 5 indekse që janë indeksi qirave, indeksi kostove të jetesës plus qeras, indeksi shportës baz, indeksi restoranteve dhe indeksi fuqisë blerëse të vendasve. Për Tiranën, vëmendjen e tërheq fuqia blerëse e vendasve. Në këtë tregues, Tirana renditet me indeksin më të ulët në rajon, që do të thotë kryeqyteti shqiptar është më i lirë për të huaj që vijnë të jetojnë në Shqipëri, por më i shtrenjtë për vendasit. Dia e studentëve shqiptar nuk është e unifikuar. Ka profesor që kanë si modele literaturën lindore dhe të tjerë atë perëndimore. Në këto kushte, ekspertët këshillojnë që kurikulat e arsimit të lartë të rishikohen, duke pasur modele ato perëndimore për shkak se duan të jemi pjesë e BE-s. Problemet me të cilat përballen studentët janë të shumta, por më thelbësori lidhet me dijet. Literatura që ata mësojnë nuk është e unifikuar. Eksperti Albano Zhapaj për TV tha se struktura është perëndimore, por përmbajtja jo. Eksperti jep dhe një shembull konkret se si disa student mësojnë përmes literaturës lindore dhe të tjerët atë perëndimore. Në nivelin strukturor janë pothuajse të njëjta me hapësirën evropiane të arsimit të lartë. Por në nivelin e përmbajtjes pastaj ndryshon. Nuk ka një unifikim, ekzistojnë dy lloj shkollash në Shqipëri, shkolla lindore dhe shkolla perëndimore. Pra ne kemi student ose pedagog, le të themi, që janë diplomuar në perëndim, por kemi dhe shumë pedagog që janë diplomuar në lindje. Ne e dim shumë mirë se pedagogjia lindore me pedagogjinë perëndimore kanë një ndryshim thelbësor në përmbajtje. Po cili është dallimi mes këtyre dy shkollave, asaj lindore dhe perëndimore? Lindja e formon individin që të ketë respekt për shtetin, pra shteti është gjithçka dhe kontrollon individin, pra formon një njerëz të denjë për shoqërinë, ndërkohë që në perëndim, pedagogjia perëndimore është e fokusuar që nga koha e Rusojit mbi fëmijën, mbi të edukuarin, pra mbi njeriu. Ka një përplasje, le të themi, dhe kjo ekziston. Prandaj kurikulat është e nevojshme që të rishikohen. Ne jemi një vend që aspirojmë që të jemi pjesë e familjes evropiane. Të udhëtosh është një nga kënaqësitë më të mëdha, por ajo çfarë ka më shumë rëndësi, po aq sa edhe destinacioni ku shkoni është personi me të cilin do t'u thoni. Gjithsecili prej nesh zgjedh të shkojë me partnerin apo me shoqërinë, por a janë ata partnerët ideal në udhtim? In Topic ju njeh me disa nga kriteret që duhet të keni parasysh kur zgjidhni mikun tuaj të pushimeve.
Ju sa mundoj që edicionin kryesor informativ këtu në InTV. Për më shumë mund të na vizitoni gjithashtu edhe në intv.al. Ne së bashku sigurisht do të rishjeni.